Palestra e boksit në ish parkun sportiv në Durrës zhurmon çdo ditë nga stërvitja me orare të ndryshme të gjitha grupmoshave, nga më të vegjlit deri tek të rriturit. Kryetarineri i Teutës, Jani Janu, shprehet se stërvitja me të gjitha grupmoshat vijon normalisht dhe me përkushtim, por shqetësim mbetet mos zbardhja ende e kalendarit aktiviteteve zyrtare të këtij viti nga ana e Federatës Shqiptare të Boksit. Stërvitjet në palestrën e boksit Teuta vazhdojnë rregullisht. Ne jemi mjaft të kënaqur me pjesëmarrjen. Mjaft u them që oraret janë 4 dhe në të gjitha grupmoshat variojnë mbi 15-20 sportistë. Një problematik lidhur me këtë vit është mungesa e zbardhjes datave të kampionateve, gjë që na vështirëson punën, pasi programimi i stërvitjes bazohet gjithmonë lidhur me datën e kampionateve. Megjithatë, mund të them se stërvitjet janë në një pikë shumë të mirë. Sidomos me grupin e 16 vjeçarëve, ku ne kemi një pjesëmarrje mjaft të gjerë dhe si vjet pretendojmë mjaft fort për titullin e kampionit. Ndoshta nëse do na krijon mundësi do ta kërkojmë kampionatin të zhvillohet në qytetin e Durrësit, pasi ka disa vite që nuk zhvillohet, për të arritur një sukses brenda në këtë qytet kaq historik lidhur me sportin e boksit. Duke përfshirë të gjitha grupmoshat, aktualisht me Teutën stërviten rreth 30 boksier, pjesëmarrës në aktivitete zyrtare të vitit e kaluar, ku disa prej tyre arritën të shpalleshin kampion kombëtar në grupmosha të ndryshme, si Klevis Vrapi, kampion për të rritur, Ardit Murja, kampion me të rinjt, dhe Ardit Boriçi, kampion për moshat 16 vjeçare.